shkruan me robaze. Ka disa gjëra për cilat Berisha, Tanika Zilie dhe Ilir Metajn. Ja, për shembull sikleti që ka në përfjetorin e agresionit rus ndaj Ukrainës. Sali Berisha ka bërë një dedikim të gjatë në faqe duke folur, ai sa edhe vet nuk e beson kundër agresionit dhe pro Ukrainës, duke lavdëruar SBA-t që mbështet Ukrainën dhe duke këshilluar të bëjë edhe më shumë. Ilir Metaj ka rënë më shkurt. Ka botuar një foto me ambasadorin e Ukrainës në Tiranë dhe shpreh mbështetjen e tij ndaj qendresës së Ukrainës në këtë luftë. Tani do thoni ju ku është diferenca. Të dy u përpoqën të ngrenë një front antiperëndimor në Tiranë. Të dy zunë të flirtojnë hapur me interesat ruse në rajon dhe Shqipëri. Të dy tentuan të krijojnë një kuadër të ri të aleancës për Shqipërinë drejt autokracive lindore, por i pari, Berisha, u sanksionua familjarisht nga SBA dhe Britania e Madhe si e korruptuar, si shantazhues i drejtësisë dhe minues i demokracisë. I dyti ju bën buroj duke kundërshtuar këto sanksione dhe duke pritur që SBA ta ekzekutonte në Mali me gropa. Pas kësaj Ilir Meta ka shpëtuar nga sanksionet dhe ka të drejtë të dalë në foto me ambasadorin e Ukrainës në Tiranë. Sali Berisha as me këto nuk del dot, dhe kjo është drama reale e tij. Për të kuptuar izolimin e thellë të tij dhe direktivën perëndimore për të izoluar politikisht, do të mjaftonte edhe ky fakt. Domethënë, atij i shkojnë kot edhe mallkimet për Putinin, nuk e rehabilitojnë dot. Është klasifikuar si një udhëheqës antiperëndimor dhe praktikisht është non grata dhe nga çdo vend perëndimor në Tiranë, madje edhe nga një vend në hall i cili shpresën e vetme për të mundur Rusinë ka perëndimin, as atyre nuk u duhet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.